Ka rrjedhur shumë ujë nga ajo ditë, nga Besnik Meta. Ka rrjedhur shumë ujë nga ajo ditë. Kur gushti diqte e përcëllonte flak. Me fuqinë e moshës më ndrinin syt. Lodhje, cfilitje, nuk ndjeja as pak. Ishte kohë tjetër. Kërkonim shtigje. Jetën tonë bukur ta ndërtonim. Me sloganeve pa gjumë dremitje. Se na bënte thirrje revolucioni. Ashtu thjesht rrugën nisa. Me një çantë hedhur në sup. Diku larg u dektisa. Mes kryka malesh në një lup. Ti të bukura më janë këdhendur në kujtes. Me penelin e kohës së moshës së artë. Atje në një breg me mund e djers, ku dhe kohët që shkuan e van. Atje dielli linte ndryshe. Ndryshe edhe Perëndim, sigurisht. Atje buzë lumit në repishte. Mësova shumë gjëra, sinqerisht. Mësova se jeta nuk isha ajo që shkëlqen në libra dhe ekrane. Aty mësova domosdo se buka me djers të shijonte kur haje. Aty ku valet rrihte lumi, mes dimrave të egër për turbullira, aty shpesh më zinte gjumi, mes andrave të bukura e të dëlira. Ky ishte stacioni im i parë, ku jeta do më trokiste me fat, ku me miqe shok kam ndar një gëzim, një gotë e një kafshat. Dhe fati pas më ka ndjekur në rrugën time me yje lartë, ku kam trokitur më ka hapur shtegun fati im margaritar. Kanë kaluar dekada nga ajo kohë. Shtratin lumi kanë ndryshuar. Sa herë kaloj andej shoh atë vend të bekuar. Për ulem në gjunjë dhe puth tokën. Ku lash gjurmë në rini. Sot plot me thinje e kam kokën. Mbushem thellë me nostalgji. Një pik loti më shket nga dalë. Në përfaqe pa kuptuar. Këtu ndjej e shuaj ma me sa ishteve të bleruar.